për kush nuk e përmend ma kishën. Kush për kush është kreshtjën... të është të bëj ajo marveshje. Që e pa, pa ju të regenjë. Marveshje me kishë në Maltëzi, vetëm se na nuk jemi, na, na kemi karakteristikat e veta, dhe me thana e ishtë organizata fetare ma madhe në Maltëzi. Na kemi marveshjet njajtët me organizata tjera fetare, me bashkësin islame, me bashkin e, e, e jevrejve, dhe me thane e hebrejve, e kena normalisht edhe me kishën katolike. Na vetëm kena dasht mi pru gjithë në njajtin njajti nivel sa i ta ken ligjit. Edhe me ju thanë gjanë që ndoshta kërkush nuk e potencion Kosovë, e që ishë kryesoria, a ishë marveshja parë ku kisha ortodokse sërbe njef malin e zisi shtetë, A e ishë mardhani, e a, absolutisht. Një jetë nga kisha ortodoxe, ma A, a dini si deri atjerë ka qenë se kisha funksionen jashtë, jashtë kushtetute, mbi liqë, se aja nuk nuk ka të baj me atë qka janë, qka janë jan, jan, ligjet e shtetit, ke ishtë për së parës jërë, ku na, me marveshje, marrim obligimet, të dy palët marrin obligimet, por gjithashtu edhe na pindjet drejtët një tjetër. Ju po të thoni se dhe... ju e keni detyruar kishën a... ortodokse a... sërbet ta njohë mali në zi. Absolutisht. Nërë në kja nuk ishtë është njohë, se ata nuk janë shtetë si mi, si mi njohë. Por na, ata, a, absolutisht, dhe, dhe me thanë, sistemin ligjor, ata kanë hy ma në fund në sistemin ligjor mali të zi. 30 vite për shtetit, absolutisht, 30 vite për shtetit Gjukanovicit kja nuk ka me thanë, ta kohën kja s'ka nëllë, pëse s'ka nëllë, se ata kanë dashë mi majtë të te vetëm si qeshtje politike cila aktivizohet gjithmonë mërë para zgjedhjeve. Unë këtë lonje kam pas shumë thjeshtë, edhe vetëm e kam pas një parim, drejtën cilë e kërkoni për vejdi, ne pja dhe tjetrit. Fetëm kjo e shparimi, kjo e shparim universal, drejtën cilë e kërkoni për vejdi, Ne e pjallet tjetëri. Se nuk u atë të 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 nuk shaf shkak, as nuk shaf logik, mas mi pas edhe me, edhe me, edhe, edhe me kish. Nesër ka mu paracit organizata fetare budistëve, në thojze, tham, no. ose dhe kusht tjetër ka martë në malzi, i shumë li, ligjionish ekstrem liberal. Pes vetë mundën me kriju organizat, organizat fetare. Shto kush, kush dhe me hynë relacion me shtetë mënyrë, si na me garantu drejtët e tyre, cilat ata i tërheqin prej kushtetute edhe prej ligjit, unë atë e shafë si, si një parim evropian edhe një si parim njërzor. Por ma të fundit, kjo relaksimi politik ka ardhë pas të të vendimeve cilat janë me kurajo nuk mundeni një mënru realitetin e jetës të juj pa zdollët për zonës komfortit. Shumë thjeshtisht... Në po thënë, në më rëzikun me vedijet pjotë. Absolutisht, unë atjerë atjer ka qenë e thanon, na se ju e në nënshkruni këtë, na tërhekim për krakin qeveris. Këtë e më ka thanë mu Gjukanovic. Ju ju ka thanë? Mu, unë kam qenë kërkry ministrat edhe atjerë, unë i kam thanë, okej, okay, s'ka problem. E pranenjë dhe kam mirë kuptim për qëndrim politikë si në ke, për në këtë gjatë do në mi përfundu, se në kënë artu me pru vendime cilat janë shumë transnishme për shtetin tonë, si me mujt me ba një ardmeri evropiane për kështë shtetë. E jam i maj shtetin e përçamun për shkak interesave personale. Jo, Kja ka qenë qështja. Jo, si e shafësi arritje shumë të madhe, e shafësi arritje shumë